është rruga më e famshme në Prishtinë. Gjithë këtë nam rruga Muharrem Veza në lagjen Madinje e mori nga Jehona e punës së stërgjatur në këto hapsira. E të djelën kë problem është gjithur deri diku pasi komuna e Prishtinës ka konfirmuar që punimet kanë përfunduar. Banori po shprehen të kënaqur që është asfaltuar një pjesë e saj, derisa thonë që problemet nuk janë zgjidhur në tërsi. De që të mire kanë shtrupe, këtë ujtë për pjetë kurqysh, pluhen, piskam, rruga sa qelë ma mirë. Kjo rrugë me gjithat nuk është reguluar e tëra. Po ma lete kanë pak, po këtu hapsin është e ngusht kjo, për rrugë është shumë e ngusht për këtë lagje. Kjo rrugë nuk i plëson me këtë gjersi, nuk i plëson asë minimale nevojat për me qarkullu gjithë këtë banevër këtu. Një pjesë e kësaj vije rrugore ende nuk ka përfunduar, duke vazhduar të jetë problematike për të gjithë ata që jetojnë për skaj saj. Po, është shumë problem, se është plion shumë edhe shkohet gjatë, do me thonë, pa u ndërtu rruga. Banuesi që kalon pothuajse çdo ditë këndej, flasin edhe për rrezikun me të cilën përballen fëmijët që shkojnë në shkollë. A vetëm për mu rregullu, e duhet më rregullu sa më shpejt, se edhe shumë po ka nxënsa, po ka komunikacione, edhe po ka... A ju bjen me lëviz shpesh? Po vjen, po, si jo, si jo. Kryetari i Prishtinës së fundi ka deklaruar se lidhur me këtë rrugë kanë trashëguar një varg problemesh, e për të cilat tha se komuna ka gjetur zgjidhjet.